Me iniciativë të Gruas Demokratike të Kosovës, Dega në Gjakov dhe në bashkëpunim me bizneset dhe njerëzit e vullnetit të mirë, u mblodhën ndihma në ushqime dhe mjete higjienike për të shpërndar familjeve të dëshmorëve të komunës. Kjo u bë në prag të përvjetorit të pavarësisë dhe për të treguar se këto familje gjithmonë meritojnë më shumë se kaq. Sipas Arbresha Kuqit, kryetare e Gruas Demokratike Dega në Gjakov, ky akt e ka vetëm një qëllim, që të përkrahen dhe të ndihmohen familjet e dëshmorëve të cilët sakrifikuan jetën për vendin. Nga ana tjetër, baballarët e dëshmorëve u shprehën falendërues për këtë akt simbolik, por të rëndësishëm për ta. Shumë falenderoj, edhe na jemi të kënaqur me tana partitë, sidomos me Partinë Demokratike, se ka punu shumë Partia Demokratike. Na keni një të na herët, do të na ndihmojnë se jemi vëllezër, jemi një komë, një krejt. Edhe o puna krejt, si ju jeni të punu shumë mirë. E kam falënderim shumë pi Nesha Kuqi me shoqja aty. Më kanë përkra, janë në ardhë, më kanë pra, edhe thënë se do të mundohem të në maksimum sa të mujmë, kështu si faleminderit edhe për juve. Të theksojmë se nga sot deri në fund të vitit, familja Lipoveci do të ndihmohet me ushqime nga qendra tregtare në Ertili. Krejt kjo iniciativë u prit mirë nga përfituesit, e që sipas organizatorëve, sot u ndihmuan mbi 25 familje, por muajt në vazhdim do të ndihmohen të tjerë.